Cum îți bani mecheiești, calzăm? Curtoși nou na nervăz. Ah, ok. Cur... Me bo anin kërë, me thonë, me, me bo më thonë e ljeve, më së më lijë. Ah, u krypuna, ha? Da jo, ku kërse. Me bo vakile posë e papu që ofë. Përshëndetje. Përshëndetje, kush është? Valbona. Valbona. Valbona, po. Si e Valbona e mirë? Mirë, mirë, faleminderit, juve. Mirë, shumë, Valbona, ku zbën me kesh? Po, në të pame, ndoshta... Në të pame, ok, po, në të pame zbën me kesh. Ashtë marre. Po, shumë e mund, ndoshta, se nga njerë kur ti kujton ato momente dhe mira me persone. Ndoshta, është edhe një lojnë ngushtime, nuk e ti. Po. Po mirë, në të pame nuk bën me kesh. Është... Okay. Unë sot nuk tira për kuizin. Po? Unë sa kujtohet, dje e ki pas një komend nga një dëgjus që thot që e kisha ndalu me kalu rrugën e zebra me telefon. A po, jo ka qenë po. Prej fakteve që në Honolulu është ndaluar kalimi i rrugës me telefon. Është i jashtëligjshme, pra mundesh me u dënu. Edhe në Kosovë mundesh me u dënu. Sigurisht? Në ndon, po, nësë, a është ekziston si ligj? Ka 15 vjet që është, me sa unë e mbaj mend, ka 15 vjet që është aprovu kjo, edhe ku, e maj shumë mirë mend që kur është aprovu në fillim, policiave se kanë mujt me zonë dikon në përvekra. Kalzoma, Ani, Valbona, më tregon dikon që është dënu për shkak të kësaj, a një? Une nuk një person, po kom dëgju që po, edhe e kitë ndalume me kalu në zebra me kukje në vesh, me telefon duke fol, apo me telefon duke shkrujt mesaj, apo të e pa telefonin, a ku e dione? E pa kjo shumë mirë, pra, shumë mirë. Valbona, une presë sot në emision, dikush nësë është dënu ndo njëherë në këtë formë, që ka kalu rrugën me telefon, ose me kufi, ose qka do qofte, me në telefonu edhe me në tregu që është dënu, ose dikush të pakten ja ka të rikë vrejtjen edhe i ka thonë që endalon ligji, sepse une nuk e kam këtë informat, duhet ndoshta me hullumtu edhe me pa. Faleminderit Valbona shumë për këto informacione. Natën e mirë. Agnesa Rusinov se po thot ku s'bën me kesh në fotografi për letrën e rëthyë. E sakt, në fotografi të letrën e rëftimit s'bën me kesh. Një bus qeshe të letë, po jo me kesh. Mu qaravesh, mu të bën. Në letrën e rëftim, okej. Okay. Përshëndetje, Valen. Përshëndetje. Berati. Berat si e, a e mirë. Mirë, fanë dire, ty. Mirë, shumë, Berat, ku s'bën me kesh? O, po, në këma kesh për të një shok. Po s'ban aty me kesh. Po e tham të pamen për në fotografi për letrën e ftem, dikun tjetër? Për pasaport një. Pasaport, po për bëj si slash pasaport, okej. Okay. Dika tjetër, a ki a jo? Jas, e dik. Okej. Okay. Jo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush është? Ilmi janë ka Gjiloni. Si jeni, zoja Ilmi, a i mirë? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë shumë, Zoja Elmije, ku s'bën me kesh? Po mu po ma mërmendja në urtë mësimit, në urtë me ndonaj po. Pashpetsi. Në urtë mësimit s'bën me kesh. Normalisht, nëse veç nuk e kalzon profa në ajfore, nëse kalzon profa në ajfore edhe mos me kone e mirë do të me kesh. Arbesa Hajdari ka shkruar për thënë mbledhjet punës kur janë çështje serioze. Po pra, as mbledhjet punës nuk bën me kesh. Po mendoj që bën me kesh të vozit motor pa helmet. Pse? Se të na një të ngoj. Po mundesh me kesh një busqeshje të lehtë pa e hap gojen. E po ashtu. Më të mungu na e dhëm. Helmiza, mirë, Latif, ku s'bën me kesh? Pa e valaj edhe në intervjist punë, s'ku të rjetë në firmë kënë bani serioze, nëse të fëtojnë, dhe të më konë sinqet. Intervjist, po, në intervjist nuk bën me kesh. Okej, pa, në mund është ndashta një busqeshe, me kesh, shtu mu shkri, të kesh s'bën. Po, të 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 qëta serioze, më pësim që është njësin me i temë që është në rëndpije dhe se serioze, kështu, taj të gjem pozit kesh, ashtu në bën me kesh. Okej. Prej po dujeve. Djedon, ku s'bën me kesh? Përveç në të pame, në letrën e ftim, në urtë mësimit, në mbledhjet punës, në motociklet, edhe në intervist. Edhe në varrim, a është cek? Po, edhe në varrim është cek.
Në të pamen, barrem. A, po. Po. Dikon ti... Në të pamen, i vëjnë anë kushkojnë ashtu mi po, atër. Madhurimi. Po, unë e kumbo në të pame slash në varim, do më dhënë... Të... Edhe kur i ofrën dhe një fatkeci, për shambull aksidenta dhe shkerë... Në fatkeci, po, okej. Okay. Vej Selvi Taku ka shkru në YouTube, po dhëtë zbën me kesh kur të zohë dikosht nga teje. Po dhëtë mu pak të kesh. O, është të vërtet, kur të zohë dikosht vetë, që nuk vratë shumë normalisht që të vjen me kesh. E ku që është e i smudin në spital, besoj që atë spital, po, së vënë me kesh. Ok, Arsim, falim derit. Ose edhe në namaz. E, po, ok, në rritet fetare. A, rritet fetare në zonë me. Zvonë me kesh, bravo. Falim derit, shumë inderun për telefonaten. Tung, tung, qau, qau, apshe që dolin shumë. Nën copa, nën përgjigje. Sprita. Zonder story. Qysh? Zonder story. Pse? Dushme nejtë serios. Kur hinë dhondër dushme nejtë serios, ha? Jo, te, ku shkojnë të familja Arnusës. Aaa, ku shkojnë? Te familja Arnusës për shkruj, pra. Po dhe për të bërën her. E Arnusës, okej. Okay. E pse zbën me kesh? Pra që i pak të rezitet me fillemet, tani ma tani e nasë prishkojnë. Po tani kur lëshosh, kur njoftosh, mos se këqyr kërkosh, apo? Po qëj? Agent? Po të merë një qëru kjetë, ati që sa t'i gujë e përgatit, që kjetë, do me kjetë shesh. Qysh edhe njëherë? Kur? Po t'i qëronë qëtë, kjetë, kjetë. Aaaa, po s'monesh me kjetë, kur qëronë qëtë? Po s'monesh dhe të... Për vjetë me t'kohë, në jetë një kjetë. Kur qëronë qëtë, okej. Okay. Në regull, gëzim, a je për kviza jo? Gaz? Gaz a gëzim? Gent. Gent. O, Gent, a shko ja? Gaz, gëzim, ose Gent? Pse ndë prejtë e më rebuar? Ani dhe nuk e gabova shumë. Në seancë gjithësore. A, po, e, në seancë, nuk bon. Ka raste, që është shty seanca për shkak që kanë kesh. A të të edhen. Po po, kom pa dokumental po. Gjyqësore. A ku zbën me kesh, kalëzëm? Kur të është nona nervoz. A, okej, okay, kur... Me bo ani në kërë, me bo me bo më tona e ljeve, më smolijë. A, u krypuna, a? Dajaku kërse. Me bo vakile për...